Malishev. Itali. O Itali, ose Gjermani. Itali, ose Itali, ose Gjermani, ose. Mirë mbrëma për krejtuve që po na përcjellin nëpërmes ekranit të Klan Kosovës. Jemi sonte në qytetin e Malishevës dhe kemi kënaqësinë me ftu ato që e ka marruar shesh. Ato që ja u ka jap këtë mundësi qytetarëve me u kënaq në këto ditë të nxehta të verës, është kryetari i komunës Ekrem Krastrati. Kryetar, mirë se erdhe. Hajde kryetar, mos u deshish. Muso da, realisht, jo më desh. Ta shti e do, se tia du të me vazhdu yeah. Për e tradite. Kretoru ndoshta me të përshon. Për këtë parsheshit bukur, sepse une zakonisht më karo me ardhë edhe notën. Edhe notën në komunën e Malisheves. Edhe qështu Malisheven të stërmbushur, nuk e kum po as verës, as dimnit, ndërkaq që në ashtat një tre muja. O bënë në tre muja që ulshu sheshit? Në shuori? Po, përvërsisht. Që një tre muaj ditë, Malisheva është një Malishev ma ndryshe, bizneset këtu janë të përjetu për ndryshe këtë shesh, edhe të shiju këtë shesh, e po ashtu edhe qytetarët cilë të kanë vendos, edhe diaspora që ka vendos me i kalu pushimet këtu. Kryetar, që shërt puna me bo Malisheven me shesh të e pas parasysh që... A mu i mi thonë shesh mas parit, për dirisa ditën është rrug që kalojnë automjetet, edhe natën me një farë shëndrimi të vogël, me mbyllje në dy pjesë rrugës, a mu i me qujtë shesh? A që shja keni lona e mërin ju? Pile mirë shëtë falmderi shumë që keni pas gatishmërin që të vini në komunën Malisheves. A i zotin arruqë, mos më zmo ardë Malishev kryetar, arë mrekullije. Edhe nisë bashku të prezentojme edhe punën tonë, mi po sigurisht që edhe qytetarë ta keni mundësin në anekën Kosovës të shojnë, Malisheven si një komunë e cila gjatë gjithë historisë saj ka dhënë kontribut të jashtë zakonshëm për gjithë periudhën e jetës dhe pavarësisë Kosovës, për kasi shliri saj. Kështu, tash gjindemi në përpara kemi qujtë rruga Ibrahim Mazreku, kurse në basë këti investimi, tash të qujtë bulevardi Ibrahim Mazreku, sepse pak ka shumë e kemi shëndru në bulevard, s'ku që shesheni, që ka qenë një përpjekje jona e jashtë zakonshme për me ndryshu imazhin e komunës Malisheves, po përkatësisht edhe për të realizuar shumë nevoja, kërkesa po dhe dëshira qytetarëve të saj, sepse kërkesa po dëshire qytetarëve të Malisheves ka qenë që ta kemi një shëtitore, ta kemi një bulevard, ta kemi një ku shihemi, takohemi, konektohemi njerëzit, edhe kështu që ne kemi realizuar këto dhe tashmë skuqë shpërshini, qytetarët e Malisheves e gëzojnë një bulevard, jo rrug, asë mirë po prej orës 20 dhe në orën 24 është të mbëllë për qarkullim me automjete, edhe me automjete të ronda, po sikur është me leta, kështu që tashmë kjo këj bulevard veç e ka arritë qëllimin e vetë, përkatësisht e kemi realizuar një kërkes apo një nevoj të qytetarët e Malisheves për me shetit, për me pas një hapsirë ku edhe pjesë rekreative është prezente në komunën tonë. A ju kam betë hatri pak asaj pjesës mrapa mbylljes, dhe që shpëm do këtë pak ja keni po me hile? Po, sigurisht edhe pjesë tjetër tashën kemi në prejkën në vazhdim, kemi sheshin e dëshmorëve, ku edhe ajo pjesë do të trajtohet gjatë dy vjetëve të arshme, sepse aty keni projekt që me ndojmë të përfundojnë në vitin 2025, në që short vitin 2025, edhe punimet janë duke shkuar në dinamikën e parapor, edhe besoj që vitin arshëm, edhe pjesa tjetër nuk kome pos hatër, s'kome bjetë hatëri, sepse edhe kome qenë... A di pëse po thëmë, se ta është krej qytetarët jënë koncentru ka qëto biznesit, ka bulevardi, edhe ta është... që është si mja u bu me hile, që ta thash ako diçka. Nena po pësej që e po në atë në kalimin që në kanë thonë edhe në radio, po tash, kanë thonë që Malisheva po bëhet dy katë, që është ke farmëncije,